Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut Azza wa Jall, të gjithë mëshirshmit, mëshirbërësit. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, ndërsa salavat dhe selamet qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wa salam, mbi familjen e tij të pastër, shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata besimtarë që me sinqeritet dhe me përpikshmëri ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Shikues të nderuar, takohemi në emisionin tonë të rregullt, ku do të flasim për pejgamberët si shëmbulltyr e njerëzimit. Dhe padyshim, si nga aspekti i rënditjes së Kur'anit, ashtu edhe nga ardhja e pejgamberit të parë, gjithashtu edhe nga zanafilla e njerëzimit, Ademi a.s., të gjitha këto është i pari. Nëse marim rënditjen e Kur'anit, tregimi i parë që hasim te, është tregimi i Ademit alayhi salatu wasalam. Nëse marrim nga rënditja e pejgamberve, pejgamberi i parë që Allahu azza wa jall ka zbrit në këtë sipërfaqe të tokës, është Ademi alayhi salatu wasalam. Gjithashtu edhe ai është njeriu i parë, gjallësa e parë nga lloji njeriu që ka shkel në këtë sipërfaqe të tokës. Atëherë, sot me lejen e Allahut azza wa jall do të flasim për Ademin alayhi salatu wasalam, babanë njerëzis. Allahu Azza wa Jall në Kur'an përshkruan etapat e krijimit të Ademit. Dhe ato janë shumë shkurtimisht, duke mos u zgjeruar këtu, ato janë që Allahu Azza wa Jall urdhëroi që të mirret nga të gjitha llojet e tokës dhe të sillet atij. Pastaj atë dhe që është mbledh nga të gjitha llojet e tokës, Allahu Azza wa Jall e përziu me ujë, edhe e formësoj Ademin alayhi salatu wasalam dhe e la në atë formë derisa u tha, u ter, edhe pas kësaj Allahu azza wa jall japi shpirtin edhe japi gjallërinë dhe jetën Ademit alayhi salatu wasalam. Ti kthehemi Kur'anit se si na përshkruan Allahu azza wa jall fillimin e tregimit të Ademit alayhi salatu wasalam në fillim të Kur'anit në surën البقرة فت الله عز وجل وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة ذا كويتا محمد عليه الصلاة والسلام كر الله عز وجل إثا ملك فتتي سأون دو تكريوي نين يري چدو تيت زفندس أسا مكمبس إتوكس ملكت أبان كت كريس پاسي چه الله يدريتو ملك و پاس كريمت ت أديمت نغا بالتا دن نغا ذيو por ende nuk është fut shpirti dhe gjallëria dhe jeta në te. Allahu i tha, unë e këm vendos me kriju një më këmbës në tokë edhe ajo është kë. Por ende nuk ishte shpirt. Melekët i than, e te gjallu fiha, ape bënd dikën më këmbës në tokë që mundet me bo fesad, shka për dirdhe të saj, probleme, dhe mundet me dirdhe gjashe në tokë, Allahu Azza wa Jalla tha, inni a'lamu ma la ta'lamun. Una, e di atë që ju nuk e dini. Atëherë, melekve nuk ju takoj diçka tjetër përveç këtë pytje që e bën. Edhe pak më poshtë dhe cekim ajetin që ata than, subhaneke la ilme lana, i madhruar je o Zotë jun, na nuk kemi dije vetëm asaj që ti na ke mësu, na ke informu. Kështu që, na pendohemi dhe largohemi nga çdo fjalë që e kemi thonë që mundun të më qenë pa vend. Allahu Azza wa Jall në vazhdim të ajeteve tregon dallimin dhe veçoritë e Ademit alayhis salam që dëshiron t'ia shfaq melekëve që të kuptojnë se ky paska me bart një rol të veçantë në fytyrë të tokës. Ky më të vërtet paska më qenë mëkëmbës në tokë, ky paska më qenë krijesë e veçantë, sepse edhe forma e krijimit të tina është e veçantë, edhe fryrja e shpirtit në te është e veçantë, po edhe ngjarja e tij që do ta cekim është e veçantë. Për këtë shkak, Allahu Azza wa Jall e futin te jetën dhe gjallërinë, pastaj ja mësoi atina emrat e çdo senit, e çdo gjëje. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, thot Allahu Azza wa Jall. Dhe ja mësoi Allahu Ademit emrat e çdo gjëje. Pastaj ju drejtu melekve, duke i thënë, mbi uni bi esma i ha ula, më të regoni emrat e këtyre gjërave. Kanë thonë djetarët në tefsir të këti ajeti, Allahu Azza wa Jall jamësoj Ademit emrat e gjdo gjëje që ka me ardhen deri në
ditën e gjykimit. Në atë kohë nuk kishte përveç se toka, qielli edhe krijesat e Allahut Azza wa Jall, ndërsa gjërat e reja nuk ekzistonin. Edhe Allahu Azza wa Jall nga dija e tij e mësoi Ademin emrat e gjërave që kanë me ardhmën, të ardhmen. Edhe ja paraqiti ato emra apo ja paraqiti ato gjëra në formën e gajbet që ne nuk e dim se si, ja paraqiti melekve dhe i tha, më njoftoni proper emrat e këtyre, nëse ju jeni të sinqert dhe thoni të vërtetën. Ata thanë, o Zoti jonë, na nuk dim, vetëm se ato që ti me madhrin tone, dhe me vullnetin tënë, dhe me dëshirën tone, na i kimsoni edhe. Dhe ne e dim se ti e Allahul Ghuyub, ti e ai që i din gjdo sen. Pastaj, Allahu deshi që të tregon vlerën e Ademit, a.s.m. dhe ju drejtu, dhe i tha, o Adem, tregoj tashti emrat e këture gjërave. Kujt mi a treguj Arab, tregojau melekve, që ta din ata dhe vet ata të dëshmojnë se ti je i veçant, ti je një krijes që Allahu Azza wa Jall është mbur edhe po dënë më mbur para melekve me ty. Edhe Ademi a.s. i tregoj emrat e të gjitha gjërave që Allahu Azza wa Jall ja kishte mësu dhe në fund Allahu Azza wa Jall tha, a nuk ju këmë thonë, juve o melektemi, inni a'lemu gajbe samawati wal ard, se unë e di të fshehtën e tokës dhe qijeve, edhe e di ate që ka ju e flitni, po edhe ata që ka ju e mbani të fshehtë në gjoksat tuaj. Për këtë qëkak, Allahu Azza wa Jall i dinte të gjitha, edhe e dinte se qëka kanë me reagu melekët, por Allahu Azza wa Jall dëshiroj që të ngritë para tyne Ademin a.s. duke i kalzu privilegjet dhe veqërit, dhe vlerën e kësaj krijese që Allahu Azza wa Jall ka me bë me këmbës në tokë, ka me bë udhëheqës të tokës. Deri në atë kohë, toka nuk ishte banuar nga njerëzit, sepse nuk kishte krijesa të quajtura njerëz. Nuk kishte krijesa të quajtura njerëz. Dhe këtë e besojnë të gjitha fetë qiellore, dhe nuk ka divergjencë mes tyre dhe mes librave të shajta që kanë qenë më heret dhe Kur'anit ton dhe fesë islamet ton, se Ademi është baba i njerëzimit. Disa të cilët mundohen të trumpetojnë dhe të flasin se ka pasën dhe jo në gjindë gjurëm të gjalesave, të njerëzve që ka jetu para miliona dhe miliarda viteve, ato nuk bazohen në asë një argument shkencor, në asë një argument historik dhe në asë një argument fetar. E që dëshmia për këto gjëra gjithsesi duhet të bazohet në argumente ose fetare, ose historike, ose shkencore. E ata nuk kanë mundësi të sillen një argument të tillë. Për këtë, Ademi a.s. është njeriu i parë që Allahu Azza wa Jall ka kriju, edhe e ka zbrit, pastaj kena me cek të regjimin se si e ka zbrit në tokë, edhe e ka qujtën baba, ose e ka lënë si baba të njerëzimit, që të gjithë njerëzit e kanë lozën nga ai. Pas kësaj, Allahu Azza wa Jall, pasi i tregoj melekve vlerën e Ademit, alaihi salatu wa salam, ju drejtu melekve duke i thënë, wa idh kulna lil melaike të sgjudu li Adem, dhe kur i tham melekve, u sgjudu li Adem, birinin sejde Ademit, alaihi salatu wa salam, për kulluni Ademit, alaihi salatu wa salam, jo në shajt adhurimit, por në shajt përshëndetjes dhe të respektit. Ata nuk i ranë sejgjde Ademit për me adhuru, ata i ranë sejgjde Ademit a.s. duke u bazun urdhrin që Allahu Azza wa Jall u dha atyre. Për këtë shkak, të gjithë për njëherë ranë sejgjde Ademit a.s. Ndërsa me ta ishte njëri që ishte me ta, iblisi, për nuk ishte prej tyre. Do të thotë, ishte me ta në shoqëri, por nuk ishte prej tyre. Do të thotë, nuk ishte nga lloji i tyre, nuk ishte melek, po ishte nga lloji e gjendëve. Ai ngriti kokën edhe aba wastakbara. U bë mendje madh. U bë mendje madh dhe nuk i ran sejdë Ademit alayhisalatu wasalam. Shkaku pse nuk i ran sejdë Ademit alayhisalatu wasalam shpjegohet në vende të tjera në Kur'an, ku Allahu Azza wa Jall tregon çfarë ka thënë Iblisi, ka thonë, e esgjudu li men khalak të hu tina, a mi ranë sejgjde ati që e ki kryu nga balta, a mi ranë sejgjde ati, e ne, khajrum min ho, unë jëm më i mirë se saj, këtë fjallë, unë jëm më i mirë se saj, kush e tha?
Iblisi. Iblisi u bë mendje madh dhe u tregu arrogant ndaj fjalës dhe urdhrit të Allahut Azza wa Jall dhe nuk pranoi që të binte në sejdë Ademit alayhisalatu wassalam dhe të nënshtrohej urdhrit të Allahut Azza wa Jall dhe ta ndëgjoj urdhrin Allahut subhanahu wa taala. Allahu Azza wa Jall vazhdon dhe përmend se kjo mendje madhësi e iblisit rezultoi që ai më përzon dhe më largu nga mëshira Allahut Azza wa Jall dhe më qen deri në ditën e gjykimit prijes udhëheqës i të keqës. E që do të përmendim këto me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasi Allahu Azza wa Jall thot, wa kulna ja Adam, pasi që Allahu Azza wa Jall e ndërëj Ademin a.s. duke i rë ati në sejdë të gjithë prej melekve, pastaj e përzëni iblisin nga mëshira e tina dhe nga shoqëria e melekve përshka këtë rebelimit ti ndaj urdhit Allahu Azza wa Jall që nuk i ranë sejdë Ademit a.s. Allahu Azza wa Jall i thot Ademit alayhi salatu wassalam hënte në xhennet dhe qëndro aty. Ademi alayhi salatu wassalam pasi që u fut në xhennet qëndroi vetëm. I kishte të gjitha mirësitë që Allahu azza wa jalla ka krijuar në xhennet. Edhe xheneti ku qëndroi Ademi alayhi salatu wassalam ishte xheneti i Allahut, xheneti që do të futen besimtarët në ahiret. Nuk ishte në kopsht i improvisuar në këtë botë. Dhe për këtë ka argumente të shumta në Kur'an. Ishte gjeneti Allahut Azza wa Jall, gjeneti real. Allahu Azza wa Jall, pas e futi atë, Ademi a.s. nga loji që Allahu e ka kriju, nga natyra e tina kishte nevoj për shoqërim. Edhe Allahu Azza wa Jall, khalaqa minha zawjaha, nga aj e krijoj bashkëshortën e ti, Hawa a.s. Allahu Azza wa Jall, nga briri i ti e krijoj Hawan, edhe Ademi a.s. e gjeti bashkëshortën e ti në gjennet, dhe Allahu Azza wa Jall tha, kulu minha ragadan hajthu shi'tuma. Tash, shëtitni, shijajni knashtësit dhe mirësit e gjennetit, shijajni pëmët dhe ushqimet e gjennetit, hajthu shi'tuma, ku do që të dëni, qka do që të dëni hani, knashtunin që farfor me ju të dëni, wala të qraba hadhihi shajara. Por, asësi kësaj pëmë, që Allahu e kishte caktu një pëmë, si sprov për ta, tha, mos ju afroni kësaj pëme. Mos ju afroni kësaj pëme, se afrimin dhe jasaj pëme rezulton me zulëm, me mëkat. Edhe Allahu Azza wa Jall tha, feteku në mine valimin. Nëse ju afroni jasaj, djeni që jini prej atyme që i kini bo vetë vetë suaj padrejtësi dhe kini bo gjuna dhe mëkat. Ademi a.s. pasi që u fot në gjennet, edhe filloj të shijoj knasit e gjenetit, bashkë me bashkëshortën e ti Hawan, iblisi vazhdoj me polemizu, po thëmë me polemizu përshkak se Allahu jam mundësaj atina me polemizu. I tha, o Zot, e kom një kërkis të vetme, a fa t'i zëmë dherën ditë në gjukimit. Pasi që une urdhrova këti birit Ademit miran sejde, urdhrova këti Ademit, miran sejde, edhe nuk e ndëgjova dhe u përzëna nga mshira jote, dhe nga gjeneti, dhe nga knasia jote, o Zot, mjep mu afat që tash mos të lua dhe Ademin, edhe pasarësit e ti rahat, vetëm se të mundohna që ti këthej ka ana ime. Edhe Allahu Azza wa Jall ja jep dëshiren dhe kërkesën e ti. Dhe i thot, inne kemine lë mundharin, ti je prej atyme që të kemi afatizu, ila jau me lëvakti lë ma'lum, deri në ditën e caktume, deri në ditën e gjykimit, edhe i tha, kale febi izzeti ke la uhujen në hume zhmein. O Zot, pasha madhërin tënde, pasha krenarin tënde, komu mundu që ti devjoj të gjith, Ademin, bashkëshortën e tina, të gjith, pasarsit e tëre, thumme la atjen në humin bejni e dihim, o min khalfihim, o anejmanihim, o anshama ilihim, wala tajidu aktharahum shakirin, do t'i vi atyre nga para, nga mrapa, nga e djatha, nga e majta, vetëm që mos t'i lu të jenë falëndërues ndaj teje, o Zot. Allahu Azza wa Jall ja japi këtë mundësi atina, edhe ja japi mundësit edhe tjera, që është se ai kërkoj që me qenë që ka
mundësi mi bë atyve, dëbive të ademit, mi bë vezvese, Allah u jep edhe këtë mundësi. Edhe Allah u tregoj se aj, ju sheh, iblisi dhe ushtria atina, por jo, nuk mundi, nuk mundeni me pate. Këto ishen që mundësi që ja jepi Allahu Azogjel iblisit, vetëm që një hap shtegun e sprovës bive të ademit. Që të dinë se tash kanë punë me një loj të caktun të armikut që është betu para Allah Azogjel dhe është betu në madhrinë Allah Azogjel se do t'i devjoj. Ne diri këto përmendëm të regjimin e ademit a.s. Edhe ne të gjithë edhim se këto tregime nuk janë do të thotë filozofi apo nuk janë diçka nga imagjinata e dikujt, po janë tregime të vërteta, më të vërteta se sa unë që jam këtu edhe se sa ju që jeni atje. S'ka pikë dyshimi, për shkak se fjala e Allahut Azza wa Jall. Tregimet e Kuranit janë plot vërtetësi dhe plot mësime dhe urtësi. Allahu Azza wa Jall tregon tash iblisi se çfarë betime i dha Allahu Azza wa Jall që do ta devijojë Ademin edhe pasardhësit e tij. Dhe do të mundohet ta jap mundin maksimal që mos t'i lë ata falënderues ndaj Allahut subhanahu wa taala. Allahu Azza wa Jall tha illa me përjashtim të krejt mundesh me deviju, po kënë nuk mundesh me deviju, edhe iblisi pranoj se një kategori njerëzish nuk ka mundësi o Zotë jom. O Zotë im mi deviju, ata illa ibadeke min humul mukhlasin. Vetëm se o Zotë, robët e tu të sinqert, ata nuk ka mundësi mi deviju. Ata nuk ka mundësi që t'i bëj vezvese atyre. Por, në e shohim se Ademin alehi salatu e selam, si arriti iblisi me nëzirë nga gjenete? Tash e përmenim këtë pjesë të tregimit. Ademi alihi e salatu e selam bashmir bashurëtën e tina ishe në gjenet dhe Allahu Azza wa Jalla vetëm për të sprovu Ademin alihi salatu e selam dhe për të sprovu bindjen e tina ndaj Allahu Azza wa Jalla dhe respektin e tina ndaj urdhre të Allahu Azza wa Jalla dhe largimin nga ndalesa që Allahu Azza wa Jalla ja bëre, filloj Ademi në gjennet me shetit në të naont dhe me shiju të gjitha kënaqësi, por tek ajo pema e caktume as njëherë nuk afruhej, as aj, as bashkëshortja e ti. Deri sa filloj iblisi t'i fos atyre dyshime vezvese. Vezveset që jam përmendë në Kur'an surën Araf, fëwes, wese lehu me shejtan, dhe filloj t'i bëj vezvese, t'i bëj t'i fus atyre dyshime, hamendje, luhatje, shejtani, këtu ishin dëveçanta vetëm për t'a sprovu Ademin dhe Havan. Për ndryshe, iblisi nuk ka qasje në gjennet, nuk ka mundësi që gjennetlit t'i bëj vezvese, t'i bëj atyre vezvese, por Allahu Azza wa Jall japi këtë mundësi vetëm për t'a sprovu Ademin alaihi salatu wassalam. Fa waswasa lahum ash-shaytan. Filloj vezvesja e shejtanit ndaj Ademit dhe bashkëshortës së tij. Duke i thënë se pse mos më hongër nga kjo pemë? Kur ju jeni në xhenetin e Allahut Azza wa Jall, nuk ka këtu të keqe, nuk ka këtu diçka që është e dëmshme për juve. Allahu në xhenet nuk ka fu diçka dëmshme për juve. Por Allahu Azza wa Jall këtë pemë e ka kriju dhe kjo pema e pafundësisë, e përjetëshmërisë. Nëse hani nga kjo s'kini me dalë kur nga gjenjeti. Fa kasema huma, inni lekuma lemin e nasihin, është betu në Allahun e madhërishëm, duke i thonë Ademit, pasha Allahun e madhërishëm, pasha Allahun e madhë, se veç jam një këshiltar, që ja u du juve të mirën, veç përdu mi jep një këshil, paranomani, hajni nga kjo pëm, sepse nuk kom ju bët dëm, për kund razi kini me qenë, të përhershëm në gjenetin e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe s'kini me dal asë njëherë prej atë. Ademi a.s. ishte pejgamberi Allahu Azza wa Jall, që Allahu e kishte privilegju shumë, nuk pranej, për deri sa nuk i ardhë cytja nga bashkëshortja atina, duke i thënë njëri, ose duke i thënë se po të betohet, se po të dënë të miren, qëfar të keqe ka, të aprovojme dhe ne, edhe jo e proveje para, pasaj dhe Ademi a.s.
e mori që të hante nga ajo pemë dhe shenja e parë që i ndodhi ishte se Allahu Azza wa Jall e ngriti atë perdën dhe atë pengesën që kishin vendet e tyre të tërshme, që kishin si robë, si mbulesë. Dhe me këtë qast, me këtë moment, Iblisi e realizoj qëllimin e tina, dhe u largu, dhe doli. Edhe e realizoj atë strategjin e tina që këtë njeri, që une u përzona për i mshirë sallat e zëgjel, si sebe për këti, nuk komenton dhe këto rahat mishju knasit e gjenetit, për diri sa nuk bona sebe për që edhe këmë u përzon prej gjenetit dhe prej kësaj, dhun tjen të cilën është, ose ishte. Ademi a.s. e vrejti dhe e pasi që ka bëni. Dhe kuptoj shumë të shmërin e mëkati që e bëni me momentin kur ju zbulun vendet e tërshme të tëre. Dhe Allahu Azzawajal përmend këtë në surën A'raf. Dhe tash i goditja ta turpi prej Allahut Azzawajal dhe i goditja ta mërzia dhe piklimi për shkak të mëkati që ka bënen, për shkak të thymjes së urdhrit të Allahut Azza wa Jall, për shkak të ndëgjimit të armikut të tyre, saqë filluan të ikin të largohen nëpër xhenet, të fshihen pas pembe, pas diçkave që mos të shohin turpin e njëri tjetrit, mos të shohin gjurmët e mëkatit, e që çdo njeri që i bën mëkat Allahut Azza wa Jall ka gjurmë në fytyrën e tij, ka gjurmë trupin e tij, ka gjurmë në zemrën e tij, ai mëkat. Edhe Ademi a.s. filloj të larguhej, edhe Allahu subhanahu wa ta'ala i tha, elem enhekume antilkume shëgjara, a nuk ua pa të ndalu këtë pëm, a nuk ua pa të ndalu këtë pëm, edhe a nuk ua pa të tregu se iblisi është armik i juvi për vetum, nuk ja u dënd të mire, pse ndëgjut atë, atëherë, Allahu Azza wa Jall, kur e pa keqardhjen dhe thyrjen shpirtërore të Ademit dhe të Hawas, dhe atë ndjenjen e thyrjes në zemrat e tëre, që e shfaqen duke u mundu mu largu për njëri tjetërit, që e shfaqen duke u mundu mu mbulu me pem dhe me fletat pemve nga turpi që kishen pri Allahu Azza wa Jall, فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. Allahu Azza wa Jall emshiroi Ademin dhe ja zbriti mundsinë dhe fjalët se si më bë tauba. Atë Ademi alayhi salatu wasalam thot rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. O Zoti jon, na i bënëm vetit ton, i bënëm vetës ton padrejtësi, nëse ti nuk na mëshiran, nëse ti nuk na fal, pa pik dyshimi na i na pej zulumqarve, na i na pej të shkatrumve. Allahu Azza wa Jall ja u pranoj pendimin, por rezultati i mëkatit që bënën ishte se duhet tash talshojnë gjenetin. Duhet që talshojnë gjenetin. Nuk ka mundësi tash pas këti mëkati, edhe nëse pënduhen me qëndru atë mu. Allahu Azza wa Jall tha, kul nahbitu minha gjemi'an, tash dilni nga këtu, të gjithë, zbritni në tokë, ba'dukum li ba'din adu, armik të njeri tjetërit. Armik, iblisi, armik i njeriut, dhe njeriu, Ademi a.s. dhe loza e ti, armik të iblisit. Keni me qëndru atë deri në një ditë të caktum. Edhe gjdo njoni konsideraj një tjetërin si armik. Deri këtu, kjo ishte përshkrimi i tregimit të Ademit a.s. që është bërë në Kur'an në disa vende, me lejnë Allah të Zogjel, tash do t'i qasemi mësimeve që nëzirën nga kjo tregim. Pas pak, vazhdojmë në shalë. Dhe tash, me lejnë Allah të Zogjel, shikus të ndërëm dhe të mundohem që të përmedim disa nga dobit e tregimit të Ademit a.s.
që u përmendën pak më lartë. Fillimisht, tregimi i Ademit alayhi salatu wasalam në Kur'an na vjen si tregimi i parë i radhitur në Kur'anin tonë, që i bie tregimi i parë në faqen e 4 të Kur'anit sipas rënditjes së tij. Dhe nuk është e rastishme që Allahu azza wa jall ta bie tregimin e Ademit alayhi salatu wasalam, tregimin e njeriu të parë në fillim të Kur'anit si tregimi i parë. Për shkak se mësimet që kemi për të nxjerr, mësimet që na duhen për jetën tonë, padyshim se janë tek babai ynë, tek ky tregim që edhe Allahu azza wa jall çdo lexuesi të Kur'anit, që të gjithë jemi të urdhëruar të lexojmë atë dhe të meditojmë për të, tregimi i parë që Allahu na ndal tek ai dhe na thot mos e tejkaloni pa i marr mësimet nga kë, është tregimi i Ademit alayhi salatu wasalam. Nëse e shiqojmë tregimin e Ademit alayhi salatu wasalam, ne e kuptojmë vlerën që Allahu azza wa jalla ka kësaj krijese. Vlera që Allahu azza wa jalla ka Ademit alayhi salatu wasalam si krijes, si baba ose si baza e një lloji të krijesave, që është lloji i njerëzor. E kuptojmë që Allahu azza wa jalla fillimisht Allahu azza wa jalla ka tregu edhe melekve se çfarë synime ka me krijimin e këtij njeriu. E dyta, Allahu azza wa jalla ka tregu që ky njeri është krijuar që e kam përzgjedh dhe e kam fut une pa ndërmjetësimin e melekëve, une e kam fut gjallërin dhe shpirtin tek ai. Që shka ardhë në Kur'an, fe nefe khafi himir ruhi, Allahu e thryu shpirtin dhe gjallërin tek ai dhe e futi. E ka vequ me këtë Ademin a.s. dhe lojnë njerëzor. Pastaj e ka vequ me urdhrin e të gjithë, me urdhrin që ja bërit të gjithë melekëve që ti binë sejgjë dhe të nënshtruhen Ademit alayhi salatu wasalam, dhe dallimin që ja bëri dhe veçimin dhe privilegjin që ja bëri Allahu azza wa jall Ademit alayhi salatu wasalam duke ia mësuar emrat e çdo gjëje. Këto krejt na japin me tregu që lloji njeri, krijesa njeri është krijesa më e përsosur në këtë kosmos, në këtë gjithësi. Thot Allahu azza wa jall, Allahu është ai që ka kriju njerin në formën fi ahseni taqwim, në formën më të bukur. Të gjitha krijesat e Allahut janë të bukura. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Fat Allahu azza wa jall. Ai është që çdo sen që ka kriju të bukur, pa pikë dyshimi. Por në kulmin e saj, në kulmin e bukurisë, kulmin e përsosshmërisë është njeriu. Është çënia e quajtur njeri. Dhe jo rastisht Allahu azza wa jall këtë çënie, këtë krijesë të tina e kanë ngarku edhe me disa obligime shumë të mëdha. Sa që ato obligime po t'ja kështë e zbrit dikuj tjetër nga krijesat, nuk e këshim pranu. Ashtu që shë në i përshunë Allahu Azza wa Jalla në fund të surës Ahzab, se këtë emanetin e nënshtrueshmëris ndaj Allahu Azza wa Jalla me vullnet të lirë, me dëshirë, edhe bartjen e fesë të ti, bartjen e Kur'anit, ja u kemi afru maleve dhe kodrave, asë një s'ka mujtë me pranu. Njeri është taj që e ka pranu. Njeri është taj që e ka pranu. Për këtë qëka këtu në delën pa privilegje që Allahu Azza wa Jalla ka bu allojit njerëzor. Për këtë qëka pa dyshim që i mirje nga njerëzit, aj që është nga njerëzit i nënshtrum dhe Allahu Azza wa Jalla, që i respekton urdrat e ti dhe largot nga ndaresat e ti, është ma i mirë se sa edhe meleket. Sepse tek njeri bashkëvepran e mireja dhe e keqja. Ndërsa meleket nuk kanë mundësi të keqe, nuk kanë mundësi për me bo keq, nuk kanë mundësi në veprimit të keq. Ata janë të programum, të kriju nga Allahu Azza wa Jall, vetëm me bo mirë. Për këtë shkak, të ta nuk del në pah sabri tyre ndaj të keqës dhe largimit ndaj saj. Sabri tyre në nënshtrim ndaj Allahu Subhanahu wa Taala, për shkak se nuk kanë mundësinë e keqbërjes. Ndërsa ai i cili ka mundësinë e keqbërjes, edhe mundësinë e mirëbërjes, punëve të mira, është Ademi dhe lloji i tij, njeriu. Për këtë shkak, nëse një njeri e ndal nefsin e tij nga të këqija, thot Allahu Azza wa Jall, ai i cili
i friksohet Allahut, o e nehen nefsani l-hewa dhe e ndal njefsin e tina nga të këqijat, fe inë lë gjennet e hjel me ua. Pa pik dyshimi, gjennet është vendi ku do të qëndraj a njeri. Për këtë shkak, njeri ju është i privilegjum nga të gjitha anët, nëse buhet rob i mirë dhe i nënstrum dhe Allah të zogjel, do tjetë më i mirë se sa edhe meleket. Ndërsa nëse bëhet i keq dhe rebel ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala, mundet tjetë më i keq edhe se sa djajt Allahu azza wa jalla na rujt nga të këshit. Për këtë shkak, Allahu me krijimin e Ademit alayhi salatu wasalam dhe privilegjet e një pasnjëshme që ja ka bë Atina, ka dashme na kazu se njeriu dhe lloji i tij është shumë i privilegjuar. Nëse ecë sipas rrugës së Allahut azza wa jalla pa pikë dyshimi, ka me qenë prej të shpëtumve dhe prej atyre që ka me shoqëru, ka mu shoqëru në gjenetet Allahu subhanahu wa ta'ala. Mësimi dytë që në delën pa, është se vërteta dhe e kuta prej njeriu të parë vazhdimisht janë në betejë njëra me tjetër. Prej njeriu të parë, Ademi alayhi salatu wasalam, deri në ditën e gjykimit, e mira, haku, e vërteta, e pastërta, kanë me qenë në luft, në betej, në balafacim, me të keqen, me të ndytën, me të shëmtumen, me të kotën, me kufrin deri në ditën e gjykimit. Dhe kjo është legjë që Allahu Azza wa Jall ka dashur të na mësoj me fillimin e Kur'anit dhe me fillimin e njerëzimit dhe me fillimin e trejimit të Ademit alayhisalatu wasalam, se i miri edhe i keqi vazhdimisht kanë me qenë ball për ball. Vazhdimisht kanë me pasën problematika mes veti. Por rrugdalja nuk është që ata të luftojnë mes veti. Rrugdalja është që ky i miri të dinë se ku duhet më kthy. Ky i miri të dinë se ku duhet të lidhet, ku do të kërkoj ndihmë që ta mund këtë keqen. Dobija tjetër që e mësojmë nga tregimi i Ademit alayhisalatu wasalam është shëmtueshmëria e zilis edhe e mendjemallësis. Ademi alayhisalatu wasalam, pasi që kishte ato privilegje, dhe Allah i urdhëroi melekët mi bëu sejdë, iblisi çka boni këto, çka shprehi këto? Shprehi zilinë tina. Pse? Ky më qen më i mirë se sa unë. Dhe shprehi mendjemallsinë e tina. Unë jam më i mirë se sa ai. Unë ke kriju nga zjarri, këto ke kriju nga balta, nga dheu. Kan thonë dietarët, mëkati i parë që ka bëu Allahu Azza wa Jall është el hasadu wel kibr. Hasedi, zilia, smira, edhe kibri, mendjemadhësia. Nuk ndodh që këto dyja, apo njëra për tëre, të gjinë tek nëj robë, ja Allah të zogjel, vetëm se aji robë ka të ndalume gjenetin. Vetëm se aji robë ka punë të tina të shkatruara, sa do që punan punë. Ka thonë pejgamberi, a.s. Inë el hased e jekullu el hasenat, me dëvërtit, zilia, smira, hasedi, i han punë të mira, sa do që të janë ato, si kurse zjarri qysh i djek drut. Sa do që i qe dru, a i djek. Për shkak se e keqja e hasedit është aq e fuqishme, sa që qfar do vepre që e qetë në te, ajo e asgjësën. Dhe e dyta, kibri, mendjemalsia, ka thonë pejgamberi a.s. nuk do të futët në gjennet, a i njëri që në zemrët nga ka, sa një thërmi mendjemalsi. Nuk ka gjennet pra te. Përshkak se gjeneti nuk pranën njerëz me zemrat smuta. Këto dyja jenë boshti i mëkateve të zemrës, boshti i gjunaheve të zemrës janë el kibër, mendjemalsia, edhe el hased, smira, zilia. Këto dyja jenë boshti i të gjitha mëkateve. A e shtyti i blisin në rebelimin ndaj urdhrit Allah të zëvgjel, vetëm se këtu, a e përzën ate prej mëshirës të Allah të zëvgjel, vetëm se këtu, s'ka dyshim, që këtu ishin sebepi kryesor që aj, pas të gjithë ati i badeti, që përmenda se ka qenë adhurues shumë i madhi Allah të zëvgjel, dhe për këtë shkak është ngrit në shoqërim me melekët, pas të gjithë asaj,
ati bagazhi ma ibadet që kishte iblisi, me ramje në këto dy mëkate, ju asgjëson të gjitha veprat, bile u largu nga mëshira e Allahut Azza wa Jall, edhe Allahu ja siguroi se vendi tina është xhehenemi, që do të qëndroj për gjithmonë dhe s'ka dalje prej aty. Për këtë shkak, iblisi e kuptoj shëmtueshmërinë e mëkatit, atëherë garan vazhdimisht që këto mëkatit t'i mbjell në zemrat e robve, t'i mbjell në zemrat e besimtarve, sepse e din se ai besimtar çfarë do niveli të nënshtrueshmërisë ndaj Allahut Azza wa Jall që mundet me qenë, nëse bjen këto mëkate, veprat e tina kanë mëra, veprat e tina kanë mu shkatru të gjitha. Atëhere, ai punan pa u lodhur fare që t'i rëzoj bita ademet në këto mëkate, që ata t'jen shoqru si tina në gjehnem. Edhe këto, shumë qartë e gjojmë në Kur'an, illa enda'u tukum, festejëb tum li. Unë ju këmë thirë në që to punë, ju mu përgjigjët. Atëhere nuk këmë fajë. Ju i kini fajet, pse mu përgjegjet mëkateve kur unë ju thërë shantu. Une nuk kisha pushtet mbi ju. Allahu Azza wa Jall është aj i cili ka pushtet mbi të gjithë. Une kisha vetëm fjallën. Fjalla jam ndikoj ma shumë se sa libri Allah Azza wa Jall, se sa Kurani Allah Azza wa Jall, se sa feja e tina, se sa ndalesat dhe urdresat e tina. Atëherë, mos ma leni mu fajin, ka me thonë në ditën e gjykimit. I kthehemi tash Ademit a.s. Qka ishte sebeb që Ademi a.s. me dalë nga gjeneti? Ishte mëkatja po. Qka e shtyni Ademin me hangën nga japem? Ishte betimi që e ndëgjëj nga iblisi. Betimi që e ndëgjëj nga iblisi. Ka ardhë në një transmitim që Ademi a.s. ka thonë, une nuk kam parafytyru që ka mundësi një krijes mu betu në Allahun Azza wa Jall e mos me thonë vërtet. Nuk kam parafytyru që ka krijes që e merat guxim mu betu në Allahun Azza wa Jall rajshëm. Ademi a.s. ishte i pastër natyrshmërinë e tina. Me momentin që dëgjoj dikush duke u betu në Allahun Azza wa Jall për një punë caktume, tha nuk ka mundësi betimi Allahut dhe përgënjeshtra mu bashku tek një njeri. Atëherë, nga kjo e mësojmë se jo çdo kush që betohet në Allahun Azza wa Jall është edhe i drejtë. Pse? Se ka njerëz të cilët betimin në Allahun Azza wa Jall e kanë marrë si urë kaluse në realizimin e qëllimeve tyre. E kanë marrë si mjetë për mi mashtru njerëzit. Atëherë, të kemi kujdes që çdo kush që na flet një fjalë të mirë, mos të mashtruam pas fjalës tina, pa i pa qëllimet dhe pa i pa rezultatet e veprave tyre. Mos mashtruam pas fjalëve boshe, etalojmë diçka që nejna të bindun sa është e mirë. Dhe mos të mashtruam pas fjalëve joshëze, edhe të bim në mëkate dhe në gjunahe. Sidomos kur ne kemi bazën e pastër, kemi fjalën e Allahut, sunetin e pejgamberit alayhisalatu sallam dhe rrugën që na i kanë përshkruar neve këta burra të ndaj pejgamberët e Allahut, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, shokët e tij dhe kështu me radhë. Për këtë shkak, nga kjo rrugë mos të lëshojmë pa marr parasysh se çfarë do thirrje që mund me na u bë, dhe pa marr parasysh ato thirrje a fillojnë me betime apo fillojnë me diçka tjetër. Pastaj Ademi alayhisalatu sallam doli nga gjeneti si rezultati mëkatit. Subhanallah, doli nga gjeneti si rezultati mëkatit. Kjo është e mjaftushme që ne me kuptu shëmtueshmërinë e mëkatit. Që ne me kuptu se sa është mëkati dhe mëkatari, sa është i shëmtuar tek Allahu Azza wa Jall, sa që me momentin që e bëri atë mëkat, ju largun mbulesa, rrobat nga trupi, edhe u përzu nga gjeneti Allah subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak, ne kuptojmë se mëkati është seni kryesor që njerin e largon nga gjeneti. Dhe mëkati është gjeja kryesore që njerin e qanë drejt gjehnemit. Dhe si rezultat i shkumjes drejt gjehnemit dhe largimit nga gjeneti, këtu edhe në dhe në pase, a i cili mëkatan largot nga mshira Allah të zogjel.
ai i cili më katon largohet nga knaqësia e Allahut subhanehu ve teala, dhe gjithsesi ka me qenë afër dënimit dhe ka me qenë afër hidhrimit të Allahut subhanehu ve teala. Por dallimi mes mëkatit të Ademit dhe mëkatit të Iblisit, edhe kjo është një dallim shumë i madh, edhe një mësim shumë i madh për neve. Na që imbi dëbi të Ademit alihi salatu e selam, veç këshoreni Ademi alihi salatu e selam si bab joni, bab i njerëzimit, me momentin që bëri mëkat dhe Allah të zogjel, a e niti vetën krenar? Ju, e niti vetën shumë mëkatar, e niti vetën shumë të thyrë shpirtresht, e niti vetën shumë të turpërueshëm, edhe filloj mu mshef në për gjennet, deri sa Allahu Azogjel e vrejti dhe e po gjendjen e tina dhe e mësoj se si të bëj tobe dhe si të pënduhe. Atër të dim që Ademi si e boni më katin nuk u rebelu po jardh keq, dhe sa Iblisi pasi e bëri më katin vazhdoj në mendje malsin e tina, asë njëherë nuk tha o Zot gabova une, që tash po këthejna dhe po pënduhna, që tash pëndëgjej urdrin ton. Ja, asë njëherë nuk tha kështo. A i vazhdojnë dë vetën. Vazhdojnë duke thënë se masi mu do të më fotësh në gjehnem, atëherë unë e komu mundu edhe këta tjertë mi marë, bashkë mi mu. Nuk tha, o Zot, po këthejna, po pënduhna të ti, mësëm dëna, mësëm largon nga mshira jote, mësëm fut në zjarë gjehnemit, pa i vazhdojnë atë rrugë. Që kjo është dalimi mes Ademit edhe mes Iblisit. Ademi a.s. e kuptoj gabimin fetebe, u këthy me njëherë, që ka boni? Te u beboni. Iblisi vazhdoj. Kështu që edhe aj njëri që bënë mëkat, e që krejt bitë Ademit, babaj ty në ka bënë mëkat, të gjitha ta janë mëkatar, dikush më shumë e dikush më pak. Cili është më i miri i mëkatarve? O khajru el khattain et tawabun, ka thonë pejgamberi a.s. Më i miri nga mëkatarët është aj që pendohet, sa ma shpejt pendohet. Për këtë shkak, ai i cili bie në mëkat, duhet që t'i ngjasoj babës së tij. Edhe baba i tij na ron mëkat, Ademi a.s. Po më një herë u pendu, e mos t'i ngjasoj armikut të tij dhe armikut të babait të tij, që ron mëkat, po vazhdoi rrugën e mëkatit dhe nuk u kthy dhe nuk i ra pishman nga gjunohi që e veproi dhe e bëri. Një urtësi tjetër dhe mësim tjetër që nxjerrim nga kjo është që Allahu Azza wa Jalla thot në fund të tregimit të Ademit në surën Bekare, thot fatalaqa Adamu min rabbih. Ademi pranoi nga Allahu Azza wa Jalla disa fjalë, pastaj u pendu. Që Allahu është ai që frymzoi Ademin. Allahu është ai që jamsoi teubën. Po mos kishte bë Ademi alayhis salam gjuna, a kishim ditë nëse çka u teubeja? Ju. Atër për i rahmetit Allah të zogjel, u është që ka njëherë robi bije në mëkat, që të mësej se ku do të më trokit, dhe ku është dera për më futën, për më futën në mëshiren Allah të zogjel, për më futën në gjenetin Allah të zogjel, për më futën në kategorinë e robëve që Allahu është i knaqër me ta. Sikur se, Allahu të zogjel, kër i përshkruan robët e tina që i dënë, nuk thot, ata janë robë që e duan Allahun dhe Allahu i dënë ata. Ju, por Allahu që shtatë në Kur'an, suratul Maida, ju hibbuhum wa ju hibbune. Allahu i deshi ata edhe ata e deshtën Zotin e tëre. Dashuria ishte fillimisht nga Allahu, pastaj ata rezultuan me këtë dashuri. Sigur se të teubeja, fetabe alejhim, li e tubu, Allahu ja u hapi dyrt për teube, ata pastaj u pendun dhe bën tëube. Radiallahu anhum wa raduan. Allahu që i knashur me ta, ata u bën të knashur me Allahu Azza wa Jalla. Kjo është Allahu Azza wa Jalla, që ai ja hap robit rrugën drejt tëubës. Ai ja hap robit rrugën drejt knasis së ti. Ai ja hap robit rrugën drejt dashurisë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah që kemi një zët të tilë. Mësimi tjetër që amujmë me kuptu nga tregimi i Ademit alayhi salatu wassalam dhe ballafaqimit të tina me Iblisin është që është një mësim shumë i madh, një mësim jetik, një mësim që duhet të kemi bazë në jetën tonë. Ajo është se kë
lloj një i krijesave që është njeriu. Edhe kjo lloj krijesave që është iblisi dhe ushtria e tij nga shejtani vazhdimisht kanë me qenë në ballafaçim. Vazhdimisht kanë me pasën probleme me zveti, edhe duhet që ta konsideran atë si armik tonin. Thotë Allahu Azogjel, inë shejtane lekum aduun, fëtë të khidhuhu adua. Me të vërtit, shejtani dhe ushtria ti një armik, atëherë siloni me ta sigur se, siloni me një armik që ta dënë të keqen, nuk ta falë shansën dhe mundësin, vetëm se dënë të bëhë keqë ty. Atëherë, të mësojmë se atërin armik ton, edhe ka prej tyre, dhe ka dhe prej njerëzve të cilët bashkëpunojnë me ta që munduhen të nabojnë edhe keq, atëherë mos të ndëgjojmë ata, mos të ecim pas tyre, por të dim se rruga që na qënë drejtë Allah të zëvgjel është marja e sebepeve që murujten prej ndikimit të tyre. Dhe pika fundit me të cilën shikosë ndëruar do të mbyllim, është rreziku i vezveseve. Vezveset me të cilat iblisi e nxorri Ademin nga xheneti janë shumë aktuale edhe në ditët e sodit. Vezveset që njerëzit i nxjerrin nga të qenurit rob i Allahut në të qenurit rob i shejtanit. Nga të qenurit rob i nënshtruar ndaj Allahut Azza wa Jall në të qenurit rob i rebelum ndaj Allahut Subhanahu wa Taala. Ka thonë dietar se vezveset janë ushtria kryesore e iblisit, me të cilën ai ja u prish njerëzve besimet. Për këtë shkak, kur në avinjeve cytjet dhe vezveset e caktume, atëherë duhet të kërkojmë mbrojtjen e Allahut, duhet të kërkojmë mbrojtjen tek Allahu Azza wa Jall dhe ta ripërtrim imanin ton dhe mos t'ia vëjmë veshin atyre, dhe nëse ka nevojë të konsultohemi me medikan se si t'i qasemi këtyre vezveseve, po asesi duke ju dorëzu atyre. Lusë Allahun Azza wa Jall që ta mundësoj të përfitojmë nga kjo që u tha, edhe tjetojmë një jetë që shka jetu Ademi a.s. Rab i nështrum dhe Allah të zëvgjel, dhe sohere që bim në atë që ka ra baba jon Ademi a.s. të praktikojmë edhe atë që ka praktikuaj të pendohemi. Allah është për leftë, me ka që përfëntojmë, sallallahu a.s. ala nëbijina Muhammed.